e mbledh situatën. Unë futa, nuk kam hequr dorë përfundimisht nga politika, sepse nuk është koha jonë. Nuk e mendoj vetëm të mençur, të ditura, të mathe, jo, nuk e kam të kuptim. Po unë tentova 2005 deri 2 vjet përpara kryetar bashkie në Berat, kryetar bashkie në Tiranë, për president, po edhe për president, jo se do bësha president. Po vendosa i stek, që i president do të jetë kështu. Gjodhe presidenti tjetër, do e shikoni ajrin. Dhe ai presidenti arsos, ngre telefon, 1, kthej përgjigjen letra, 2. Kurse ke për hallet e popullit atë, për çfarë duhet ai presidenti? Pra një president, unë po t'isha, do bëja këto gjëra, që do i përgjigjesha qytetarëve, do kundërshtoja parlamenti, po do ta bie në diskutim një mendim të pa diskutuar në parlamenti, do ta bie në diskutime. Asgjë s'bën nga këto ai president. Nëse, din që pyetja juaj, që duke qenë në këtë pozicion, ku kam mundësi të bëj politika për politikën, jo të merrem me politikë vetë, po të ndërtoj politika, mekanizma, teknika, se si politikanët duhet të jenë të sqaruar, të ndriçuar dhe me anë të këtyre politikave që ne grupi, le të themi, grupi mendimtarëve, grupi shkencëtarëve, grupi eminencë, po ta quaj veten, që se në të mosh, them se di, më shumë se 65 vjeç, në këtë moshë 70 vjeç, më shumë se 60, 10 herë më shumë se 55 vjeç, shumë herë më shumë se 40 vjeç. Po sot i ke të rinë, 30 vjeç që hapin kemët për dukur të mlejnë. Edhe merren ata me politike, ku një X drejtor në një qytet caktuar, o të bësh deputet o s'ka, po pse profesioni është deputeti? Deputeti që ti nuk do dhe populli zgjedh ty. Sot kërkojnë plot veta të më zgjedhin, nuk dua. Kur desha unë s'donte populli. Tash i dua populli, s'dua unë. Edhe u futa një javë, jo futa unë, por partia që unë kam dorëzuar, grupi të rinjve, s'kishte marrë mendimin e gjykatës, edhe ndeti një javë emri im në këtë pjesë të koalicionit. Po pati shumë njerëz që bollën vrerë. Profesor Shazani u bë me, çka quhet ai, Marioti, ai era deputeti. E para ti. Që koalicion apo aleancë, në aleanca quhet aliazh, lidhet qymyri me hekurin që bëhet qeliku. Pra ai mund të jetë qymyri, unë jam hekur, mund ta bëja unë atë për vete. E bëj unë atë për vete. Brenda atje, në gjithë. Po ti isha unë në politikë. Shumë mirë që ti isha brenda koalicionit. Se do i dërmoja dhemat atini. Qofse ai kërkon të bëj asociacion, i Marion. Do i dërmoja dhemat brenda. Sa kështu e kam më vështirë nga jashtë. Pra, në të koncept, ju shqiptarët, që më menduat, profesori u bën koalicion me Berish, me Krip, ç'po duhet më koalicion? Koalicioni është një rrugë për të shkuar nga zyra ku jam unë këtu tani me ty, deri ke 15 kaç. Kjo është rruga e koalicionit. Pasandaj ti më vë mua ndyshim sovranitetin tim, më vë dinjitetin tim dyshim, që po të bëhem unë me Berishin koalicion dhe unë do ndryshoj, Berisha mu ndryshoj, sepse dua unë. Ai Beleri do ndryshoj, që s'ka për ta bërë kur atë i marë, aso sa kur sa të ketë bi Shqipëria, për ta bërë atë asociacion i marë